Dimri ju fort i zakonti këtij viti, me temperatura të ngrohta ka risjell në vëmendje problematikën e ujrave të zeza në qytetin e Durrësit. Jan banorët e lagjes me numër 14 ose e njohur si zona e ish Shkozetit, ata të cilve u duhet të përballen për ditë me kanalin e ndotur të ujrave që kalon në këto zona. Ky kanal më parë ka shërbyer për mbledhjen e ujrave të larta, të cilat shkarkoheshin në hidrovor, ndërsa në 20 vitet e fundit në të shkarkohen edhe ujrat e zeza. Banorët e Shkozetit kërkojnë që pushteti vendor t'i jap fund kësaj problematike. Pamje tregojnë se si kanali i ujrave kalon qetësisht duke mbajtur me vete edhe ndotjen. Banorët të lodhur nga kjo problematik thonë jashtë kamerave se era e keqe është e padurueshme, ajo ndihet kudo madje edhe në këto ditë dimri. Nga zona e spitalës deri te Kishkëneta jetojnë mira banor, ku në këtë pjesë kalojnë edhe ky kanal. Për këtë problem, bashkia është justifikuar gjithmonë me faktin se kosto e lartë dhe papërballueshme ka ngelur si problematik për mosnërhyrje, ndaj dhe nevojiten financime.